Me të 14-in, qershor, 2002-ën, jam dalë me Sllobën në Hagë, edhe ja nisën, ajtë në veti Slloba, në veti Slloba, tha, qysh pse e ikë prej shpije, thash, qysh mos me ikë, thash, se keni bo masakra, ku keni bo? Thash, në Prekaz, në Qereze, në Likëshan, në tana unë, thash, keni bo një zbice, pjengjej, krushë, atje, atje, krejt, s'mujsha me janë gjë krejt. Thash, keni bo masakra të mëdhaja, tha, kush ka bo? Thash, kanë bo shkit tu, thash, paramilitar, çetnik, ushtar, polic, thash, tu të kanë bo. Tha, s'o vërtet, thash, ja, kjo është e vërtet, thash, që unë jam dëshmitar i gjallë, thash, si më shtu për e të, thash, Zoti më ka ftu, thash se Ata më kanë vra mu, thash për Zotin më kanë.